Përshëndetje, miq. Nëse ju e shikoni këtë video, ju jeni gati. Kjo do t'ju ndihmoj që të gjithme për të kuptuar të gjitha bllokadat për të cilat ju kufizojnë ju, qofshin këto mendërisht, fizikisht, emocionalisht, apo nga besimet e kufizuara. Dhe besoni se këto janë ato për të cilën gjithë njerëzimin apo gjithkush nga ju e ndjeni që ka diçka që nuk shkon. Por duke qenë se ne në përgjithësi jemi në rolin viktim, kjo na bën që ne ta pranojmë jetën ashtu si ne e kemi mësuar. Por, mësoni se në këtë kohë është një rritje e vetëdijes kolektive për të cilën shumë njerëz po japin eksperiencën e tyre dhe mos u bëj çudi që midis tyre jam dhe unë. Por, që të gjithë ju jeni gati, që të gjithë ju keni me të vërtet eksperiencën e jetës tuaj. Ndoshta ne nuk nuk e ndjejmë ose bëjmë si kur e kemi harruar ose nuk duam që të merremi me të. Sepse ne jemi mësuar dhe si këtë do ta vazhdoj në vazhdim. Mësoni që ne kudo ku ju jeni, ju tregon që pra në çdo media, YouTube, apo kudo, pra se ka një vetëdije, është që ju tregojnë se si ju të arrini lumturinë, si ju të bëheni të suksesshëm, ndoshta si ju të vendosni kufin, ndoshta si ju të hiqni mendimet negative dhe t'i bëni pozitive. Pra, si thua, është ose si ju mund të lini zonën e ratis e të tjera. Mësoni një gjë, dhe kjo është këshill. Ajo që ju duhet të kuptoni nga të gjitha këto, për të cilën gjithkush i jep eksperiencën e tij dhe është një mrekulli, mësoni që ju duhet të kuptoni kur e zuroni ju, ku ndjeheni ju që diçka më pani, diçka pra është me ju, pra është për atë që ju bën ju që të ndjeheni pra si thua në një lloj qetësie, në një lloj atë që ndjehesh i pasigurt ose i frikshëm, pra të jep si të thuash atë që paska edhe diçka për atë që unë kërkoj. Pra çdo individ të kuptoni që është unik, ne që të gjithë jemi unik dhe jo vetëm unë me ju, por edhe unë me vëllezërit dhe motrat e mia, për të cilët ne jemi lindur nga prindri, nga të njëjtin prindër. Mësoni që edhe pse ne jemi pra ashtu sikur se ju që ndiqni këtë video, është që ne na është bërë që ose më saktë na jemi të ngulitur me disa besime. Dhe një nga këto besime për të cilën ne kemi është që është e frikshme të jetosh me momentin prezent. Pra, çfarë kupton kjo? Ndoshta neve nuk e kuptojmë sepse nuk dikush nuk mund të mbajë mend të kaluarën, pra në lidhje me familjen që ne kemi kaluar, ose dikush po, kjo varet nga çdo individ se është unik. Por ajo që është me të vërtet që ne kemi krijuar në këtë, është që edhe pse
ne kemi ëndra, pra si fëmijë, edhe pse ne kemi dëshira si fëmijë të tjera, është që ne, pra, në kohën që jemi fëmijë, kemi frikë për diçka të re. Dhe me të vërtetë, ndoshta shumica nga ju nuk e mbani mend fëmirin, por ju dini sepse jeni bërë nëna apo dhe prindër të fëmijëve tuaj. Ju e shikoni që kur fëmia fillon të paktën po marr atë kur çohet në këmbë, po marr këtë, nuk po. Është që pra kërkon do të di, do, pra ka qef, e njen do të çohet. Dhe është e vërtet që është e frikshme për të, sepse ai nuk e ka bërë këtë gjë ndonjëherë. Por çfarë arrin me fëmin? Me fëmin arrin se ai duke e provuar të eci, ka fëmijë që rëzohen për një, sidomos fëmijë që nxitojnë dhe rëzohen dhe pastaj është e frikshme për ata të ngrihet, pra si thua, në këtë moment ka frikë, pra është momenti prezent, ka frikë të vazhdojë. Por përsëri, përsëri duke u ndihmuar, pra ndihma, sepse ne jemi njerëz dhe ne kemi nevojë për ndihmë, duke u ndihmuar nga prindrit, në këtë rast mami apo kushdo babai, për të vazhduar ecjen, pra duke i dhënë ndihmë, do të arri. Pra çfarë kupton kjo? Ne duhet të pranojmë momentin prezenc, edhe nëse është. Pra na është mësuar që është e frikshme, pra duke kujtuar vetëm këtë të fëmis. Po përse është, me të vërtet, përse ne nuk jetojmë në, sepse ne filluam të besojmë, pra në kohën, që, pra sidomos kur ne rritemi, pra rritemi si fëmi, dhe është ajo koha kur është që do të shkojmë në kopësht, pra që të gjithë e dini që, ose nuk ka rëndësi, ose edhe në shtëpi, se mund mos keni shkuar në kopës, po edhe në shtëpi. Dhe në këtë moment është ajo që për ne është diçka e re. Dhe në këtë moment ne besojmë, pra ne besojmë që paska dhe diçka tjetër, pra paska një të ardhme. Pra ky është besimi që ne të besojmë që ka të ardhme. Okej? Ky është një besim. Por, ajo që ne nuk dim, është që ne mësojmë çdo moment, çdo orë. Pra, ne na është mësuar gjatë gjithë jetës tonë që të ndjekim të ardhmen dhe si, që është praktikuar gjatë gjithë jetës tonë, dhe nuk jam vetëm unë e veçam, jeni dhe ju që do t'a dëgjoni. Është ajo që ne shkojmë në, pra nga kopshti, do të shkojmë, do të fillojmë fillore, nga filloria do të fillohet shkolla si është ajo 9-vjeçare, pra bashkë me filloren, ndërkohë do të kalohet në, pra në gjimnaz. Mbas gjimnazit do të kalohet në shkollë të lartë. Sigurisht disa mund të fillojnë shkollën e lartë, disa mund të fillojnë disa pra profesione të tjera, varet nga ajo që si të thuash, jo që zgjidhni ju, por jeni të detyruar të bëni atë që ju ka mësuar shoqëria dhe atë që ju jep shoqëria. Pra për ato degë për të cilat kanë ndërkohë. Mësoni që në kohën që pra jemi rritur, ne mbushim pra 18 vjeç ose më saktë para 18 vjeç, sepse tani ka filluar sidomos në Europën, në vend, pra në Europën ku ne jetojmë, edhe në moshën 16 vjeç për të marr atë patentën e nuk e di në Shqipëri, po patentën e shoferit. Çfarë do të thotë? Po nuk do të thotë që ai do të dali direkt në rrugë, pra edhe në qoftë se e merr patentën, ai do të mbushë 18 vjeç. Pra këto janë rregullat. Edhe në qoftë se e di makinën, pra e merr patentën, përsëri je pra si thua, në shoqëria do të presësh moshën 18 vjeç. Po kështu ne mbushim 18 vjeç dhe ne do të shkojmë të votojmë, pra çdo gjë kështu është mësuar. Dhe kjo është që ne në një farë mënyre jemi rritur. Dhe mbasi ne ndoshta dikush në këtë kohë që nuk ka bërë akoma ndonjë shkollë sepse nuk kishte mundësi ose duhet të priste pra nga qeveria sepse nuk kishte mjaftueshme ajo që ti dëshiroje të tjera
pra gjithmonë si pas asaj që je i detyruar të bësh, është që ju edhe mund të shkoni në kolegj, pra ta mbaroni atë, dhe në basi e mbaroni, sigurisht është ajo që ndoshta do të filloni punë, ose ndoshta jeni në atë momentin që kërkoni dikë, pra kërkoni, sepse jeta është e tillë, dhe ndoshta dikush ju propozon, pra, dhe çfarë ndodh, edhe do të martoheni. Pra, ndërkohë keni filluar punë, po kështu, duke u martuar, është ajo kohë që ju do të lini fëmijë. Dhe ndërkohë lindi dhe fëmia. Dhe çfarë ndodh jeta, pra, sipas nesh, sipas të programuar nga pra nga shoqëria, dhe kjo është për të gjithë, është që okay, tani neve do të vazhdojmë pra pas ka një të ardhme. Ndoshta do të vazhdoni fëmijë tjetër, pra do të lindi fëmijë, sepse është mirë të kesh 2 apo 3 apo 10 tash, pra gjërat të bëhen sipas asaj që keni mësuar nga shoqëria. Ndërkohë gjërat fillojnë në këtë kohë për ju fillojnë që ju të, ose është ajo që ne na shtën që duke punuar dhe kemi një të ardhme, pra do të na vinë pushimet dhe do të presim pushimet, pra duke pretur dhe kjo është ajo që me ne ndodh në jetën tonë. Pra, si të thuash, ne jemi me një besim, jo të jetojmë në me momenti prezent, por të jetojmë atë se çfarë do të vi në bas të ushqimit si pas shoqërisë, pra atë që ne kemi dëgjojmë nga shoqëria. Pra, edhe pse në thonjza mundet të jeni të kënaqur me këtë lloj rruge për disa, ne nuk pranojmë atë që edhe pse në momente prezencë të jetës, ne nuk ndjehemi mirë, pra ka debate në marrëdhënie, qoftë me veten tënde, ose me partnerin tuaj, ose me prindrit tuaj, ose me shoqërinë në punë të tjera, ne përsëri kjo lloj çfarë ne ndjejmë, çështje është si për ne që është normale, pra është normale sepse kështu e kemi parë nga shoqëria dhe mbi të gjitha shoqëria ne na do të që të jemi pra dikushi të jemi. Por nga gjithë media që ju keni dëgjuar për të arritur këto pra si të bësh i lumtur, si të arrish sukses, si të bësh kufi e të tjera, është që me të vërtetë ka diçka që ne duhet të dëgjojmë dhe të jemi, të lidhemi me veten tonë. Mësoni që ajo që ne na kanë mësuar, pra jemi ushqyer nga shoqëria, është që ne kemi krijuar një pavërtetësi për të cilat është gënjeshtër. Dhe unë do ta quaj, ashtu si kurse edhe në gjuhën e mjekësisë, quhet efekti placebo. Çfarë do të thotë? Është që në mjekësi quhet kështu, kur pra një pacient ka pra ka vimbje, pra nuk ndjehet mirë dhe sipas asaj që mjekësi ja i jep një lloj ilaçi për të qetësuar këto vimbje, pra për të qetësuar, pra që të qetësohet, pra të ndjehet mirë. Por kjo është e përkohshme. Pra si do të thuash që e gënjen pacientin duke i dhënë këtë gjë me qëllim që ai të kalojë këto vimbje në moment. Por mësoni që këto vimbje do të shfaqen përsëri. Kështu është edhe me pra me ne, me veten tonë. Çfarë ne kemi krijuar gjatë sipas historisë që ju tregova, ne nuk jetojmë me momentin prezencë, por ne jetojmë me atë që ne kemi mësuar në të kaluarën, por dhe me atë që ne do të na sjellë e ardhmja. Ndërkohë që kjo është një gënjeshtër e madhe, pse? Ju jeni gati. Ne kemi qenë gjithmonë gati. Por ajo që ne nuk dim dhe ajo që ne na frikson është momenti prezencë. Ne nuk merremi me momenti prezencë, me atë çfarë po ndodh me ne në këtë moment. Pse? Sepse ajo që iku, ne nuk na hyn më në punë, ne nuk e kthejmë më. Edhe nëse Diana, pra që unë ju e dini tashmë që
kam pasur një marrëdhënie për të cilën, jo vetëm në marrëdhënie romantike, por edhe në jetën time, pra si fëmijë, apo edhe gjatë të rritjes time, kam patur me të vërtet probleme. Unë ishte ajo që unë nuk dija këto gjëra që si të veproja, pra si thuash, edhe në qofë se, për jap shëmbuj, vëllai im më rrifte, okej, thosha, a ke më biri, sepse ishte kisha krijuar një ego, biri ke më, sa unë gjak më dilni. Pra, çfarë do të thot, edhe këtë loj, edhe pse ishte me të vërtet që, si thuash, nuk ishte e mirë, sepse si pas ides vëllai tim, pra në eksperiencën tim e sirini, unë isha rrugace, unë rria jashtë, pra a kjo ishte që ishte jeta ime, por a i e quante si pra, jo normale, sepse në këtë shoqëri, vajzat nuk rrin jashtë deri në orën 11, edhe vëllai që është burë, ka hyrë brënda, dhe ku shkoja unë, ja u thash, pra çfarë do të thot, është që duam apo s'duam, ne jemi bërë viktim të së kaluarës, dhe këto lloj emocione për të cilat unë i kam kaluar në atë kohë, unë i kam bajtur në shpirtin tim, në veten time, dhe këto janë blokadat për të cilat unë i kalova gjatë eksperiencës time edhe në marrëdhënien. Pse? Unë isha e lënduar dhe duke qenë e lënduar, lëndoja edhe të tjerët. Çfarë do të thotë, unë kisha krijuar besimin që unë nuk besoj, dhe është vërtet që nuk beson, sepse vllai im më keq trajtoi. Po të tjerët, nuk besoj dhe krijova atë, si thua, egon. Kjo është ajo për të cilën është krijuar nga shoqëria. Unë mora këtë shembull me vllain tim, por këto janë edhe në ku kemi që në shkollë, apo gjatë rritjes tonë, në të shtojnë se sepse ne jemi ushqyer me atë që të pranojmë vetëm emocionet e mira. Pra në qofë se pyes një Indianën, hej Diana, si e, sepse pyesim që të gjithë pyesim, Diana si të shkon jeta, Diana do thotë pa tjetër, shumë mirë, edhe pse, marrëdhënien time, apo me veten time, ndjeshe diçka që nuk shkonte, nuk kisha lumturi, edhe pse kisha gjithçka. Pra që të gjitha këto gjëra që ne kemi kaluar, mësoni, që janë fjesht, që janë gënjeshtra. Pra ne jemi mësuar të gënjen veten, dhe kur gënjen veten, është sepse ne jemi në rolin viktim, ne nuk e kemi ditur. Por çfarë mësova unë? Ashtu si dhe shumë të tjerë që ju dëgjoni, si të rini lumturin, apo si të bini kufi, apo si të keni sukses, apo si të bëni të lumtur e të tjera. Ajo që unë arrita, kuptova, është që jeta nuk është në një vit të drejtë, si që u shpjegova dhe vitani. Pra, të vazhdojmë kjo, pra duke ndjekur të ardhme. Jeta të sjellë në një moment, për të gjithë, dhe të gjithë e keni kaluar, që të gjithë nuk ka rëndësi se si, ndoshta nuk i keni ndjerë emocionet, është një mënyrë drastike dhe një moment që për të cilën ju thoni, çfarë po ndodh me mua, ndoshta me shkaqe, një ndryshim i shpejt. Për mua ndodhi në moshën 57 vjeç, pa mohuar që unë kam pasur disa zgjime. Zgjimi ka të bëjë me atë që unë isha e bërë të dishme në marrëdhëniet e mia, qoftë edhe në moshën e rinis, por unë nuk i dija këto gjëra, sepse askush nuk fliste. Pra çfarë do të thotë, unë kam pasur disa zgjime, por nuk i dija, dhe kjo është energjia për të cilën në këtë kohë është shumë e shpejt dhe ka një ndërgjegjësim kolektiv, është që ndikon tek të gjithë ju, dhe prandaj ju jeni gati, dhe përderisa e dëgjoni këtë video, është që jo pa qëllim jeni këtu. Pra çfarë gati? Gati ndoshta për të arritur, për të gjetur veten tuaj, atë që kush ju jeni në të vërtet. Ndoshta për të shëruar se keni ndonjë sëmundje, e më të thash, dhe ajo si ju thash unë, që shumica edhe në mjekësi, sepse dhe ata nuk e din këtë loj
zimi, pra vetë dije që ju, pra këtë lloj ndjenje që ju keni në brëndësi, që pra ndjeni bosh, ndjeni të depresuar, apo me ankth, apo me thash, apo me frikë, dhe nuk e dini, dhe e vetë një mënyrë që din ata doktorët, të t'japin ilaçe, dhe është ajo që ju gënjeni veten, sepse edhe pse jetoni me ilaçe, ju përsëri do të qëndroni. Po kshu edhe në qofë se ju e ndjeni veten të shëndechëm dhe ndjeni përsëri që diçka mendërisht dhe fizikisht ju jeni të zbrazur. Kuptoni që ne nuk e pranojmë këtë momentin prezent, pra atë që ne ndjem, atë që ne ndjem, sepse teknikisht të gjithë unë ju, pra sepse unë jam zhuar dhe herë të tjera, është që ne e pranojmë, okej, okay, unë kam ushqim, unë kam shtëpi, unë kam veshje, unë kam punë, pra edhe në qofë se këto gjëra, pra në marrëdhënie ku jemi ne, që shtek, ndjehen të përditshme, pra edhe qofë, edhe debate, lere ekstrem, nuk po them ekstrem, sepse ka dhe ekstreme, pra kreç trajtime në çdo aspekte, apo debate të ndryshme, por edhe debate të vogla, brënda familjes të vogla, për të cilat pa thjesht e zëma, thjesht po marë ekstrem, a ti nuk e gatuar mirë, vetëm e ti s'ke bërë gjë, ti e pas ke bërë, ke edhur shumë kripe të tjera, dhe çfarë bën, ne në këtë moment, ne kemi bërë një punë, qoftë të dy kratë, se mund të gatuar me meshku dhe femrat, dhe çfarë ndodhë është që ne nuk pranojmë kritikën, dhe duke nuk, mos pranuar kritikën, ne fillojmë të reagojmë. Këto lloj reagime bëhen të përditshme pra në jetën tonë. Do shta, kur them të përditshme, pa e kuptuar, sepse ju ndiqni edhe lajmet, sepse është diçka e krijuar e ushqyer nga shoqëria, që është në bazën e, pra të kontrollojmë jetën, dhe se çdo gjë, pra ta kontrollojmë me qëllim që të kemi një të ardhme të mirë. Ku askush nuk e di që jeta ndryshon çdo moment. Pra, edhe në qofë se ju mendoni që, okej, unë jam mirë, pra, unë jam e blefshme, unë jam e mrekullueshme, unë çdo gjë do të kaloj, ndoshta unë jam e kujdesshme, pra, në trafik, do heci kujdese për të mos patur aksidente të tjera. E gjitha kjo, pra ju do të shkoni nesër, sigurisht që do të shkoni nesër. Pra, si thua, edhe pse i thua këto gjëra, ju do të vazhdoni nesër. Por, ajo që ju duhet të kuptoni është që nëse ju ndjeni në brëndësi të shpirti, pra që diçka ju thret, pra diçka ju thret, ndjeni një lloj zbrazësie, dhe ju e kuptoni që ndoshta në marrëdhënie diçka nuk shkon, ju e kuptoni ndoshta që edhe pse përpiqeni, pra përpiqeni për të bërë më të mirën, përsëri ju nuk arrini. Ajo që ju duhet të mësoni në këtë është që të gjithçka që ne na pengon është ego, është ajo që ne jemi bërë dikushi, por kuptoni, nëse jeni duke ndjekur videot e mia, ju nuk jeni askushi, dhe nuk jeni vërtet askushi, sepse kur ju bëheni të vetëdijshëm për diçka, do të thotë që ju e kuptoni që me ju po ndodh diçka dhe mund të ketë zgjime, pra si thua që spontan, pra nuk e kupton se çfarë me ty po ndodh, pra ka një ndryshim në krahasim me atë që ishte, dhe kjo do të thotë që do të shohësh gjërat në veten tënde. Pra çdo individ duhet ajo që ju jeni, nuk jeni vetëm. Ne kemi angjëllin ton. Dhe angjëlli jon që ne kemi lindur ashtu si kurse ju shihni një fëmijë tani, pra ju nuk ju kujtohet fëmiria, po më pas kur të arrini në veten tuaj do t'ju kujtohet gjithçka, por ju e dini që kur lind një fëmijë si duket një angjëll. Pra dhe ne dikur kemi fëmijë, kemi qenë fëmijë me të vërtet angjaj, por çfarë ndodhi me ne ndodhi që ne edhe si fëmijë kërkonim të jetonim në momentin prezent, për ne ishte e frikshme. Pse ishte e frikshme? Sepse, le të themi, ti si fëmijë dole jashtë, luaje me fëmijën dhe ke që një fëmijë ndjesëm edhe
dhe ne di një fëmijë që jemi çik më sepse ne jemi të ndryshëm, ne jemi unik. Dhe të përzuri pra nga loja, ik ose më peta, sepse fëmija, çfarë bën? Ti duke ndirë këtë që je shkove, pra në shtëpi, doje sepse aty është siguria për ty. Dhe ndërkohë që ti shkon në shtëpi, mora shëmbulla, se për të gjithë mund t'jetë ndryshe, shkon në shtëpi, ndoshta atje prindit thot, oh, ndoshta ishe një fëmijë që edhe qaje, sepse ishe i ngjeshëm. Nuk ka rëndësi vajzë mashkull, po e marë në përgjithësi edhe prindit, përse qanë? Edhe ti i tregon si fëmijë sepse je me të vërtet, me vërtetësin, je me shpirtin, je. Ne kemi lindur me flakën. Dhe kjo flakë është zemra jonë. Kjo zemrë që punon 24 orë, pra ta mësoni këtë. Pra dhe kjo më vërtetësi që ka zemra, ju thash, okej, për shembull, një fëmijë, emri i fëmijës, më përzuri nga loja, dhe prandaj po qaj e kështu, dhe çfarë bëjnë prindrit, sigurisht jo të gjithë prindrit janë, por sidomos për vite 60, 70, 80, 90, nuk ka pasur shumë kujdes, sepse në atë kohë hyri dhe që të gjithë do të punojmë se duhet të jetojmë, por në atë kohë hyri një lloj rritje, pra në kuptimin zhvillim, pra një zhvillim nga ana, sepse kështu është vet universi zhvillohet, vet bota jonë zhvillohet, pra ju e dini shekuj me shekuj, ose ne më mirë se prindri tanë, fëmijë tanë më mirë se ne tjera, pra ka një zhvillim, ka një rritje. Por çfarë ndodh me ne, pra ne si fëmijë në atë kohë, ne morëm me vete, pra prindri, se nuk e dinte, dhe do të punonte. Dhe në kohën që ishte, ne, mos qaj më, pra mos qaj më, bëu efort, edhe, pra, bëu efort, pra, më mirë se fëmijët e tjerë. Kjo është ajo që ne të bëhemi. Dhe edhe pse ti nuk e kishe këtë, sepse nuk ishe një fëmijë unik, pra nuk mund të ishe i ndjeshëm, shumë i ndjeshëm dhe prandaj shumica nga ju jeni në videot e mia, është që edhe pse ju nuk e arritët këtë, pra nuk mundeshit për këtë, ju arritët në një gjë, duke u rritur, ju, unë nuk jam i sigurt në shtëpi, pra prindrit nuk po më ndjejnë këto emocionet, unë jam kështu dhe ti je i pasigurt, pra ti thua i pasigurt në shtëpi, i pasigurt në jashtë, dhe ndërkohë hum besimin. Dhe në momentin që ne humbim besimin, ne jemi shkëputur nga vërtetësia jetës tonë, jemi shkëputur nga plotfuqia, pse, sepse kjo flakë, kjo zemër që është këtu, fillon të mbushet me atë mos besim, me atë që je i pasigurt, dhe unë do të filloj të kontrolloj. Dhe kjo kontrol fillon gjatë gjithë jetës tonë, për të cilën ne na bën që të mos realizojmë ëndrat tona, dëshirat tona, atë që ne kemi këtë zemër, për të cilën gjithçka informacioni është zemra, sepse ne kemi lindur me një qëllim. Dhe për të arritur në këtë qëllim, ju të kuptoni që të gjithë ju që shihni këtë video, ju e keni këtë qëllim se po ju tret shpirti, ju ka sjell shpirti juaj, kur them shpirti juaj, jeni lidur me krijesën, pra me energjin, kjo ka të bëj me shpirtin. Pra ju do të futeni në brëndësi, sepse çdo gjë është në brëndësi, ashtu si fëmijën e humbëm, tani ne do të rikthehemi për të zbuluar këtë. Kjo mësoni që kjo flak me të vërtet që ne kemi në brëndësi, pra ju jeni unik dhe ju e keni këtë flak, është që ne jemi që të gjithë që një njerëzore për të shkuar me njëri tjetrin në harmoni, përse nuk ndodhi deri, pra përse ka ndodhur këtë 10 vjeçar dhe jo më përpara. Zime ka patur gjithë jetën, ashtu se dhe me mua. Unë nuk i dija se çfarë kishin ndodhur, tani i di çdo gjë, pse ka ndodhur, si ka ndodhur, sepse kam hyrë në thellësi, por sepse kam punuar me karma, për të cilën do ja u them dhe pak në fund, por mësoni që kjo nuk ishte një proces i lehtë për mua, por unë pranova momentin prezent, sepse duke pranuar atë që nuk ka zgjidhje, ju do të zgjidhni për veten tuaj. Pra, çfarë do ndodhi me ne, pra jeta nuk është në një vit të drejtë, diçka me ne do të ndodhi në çdo moment, ashtu sikur se ka ndodhur gjatë gjithë jetës dhe nuk i kemi dhe rëndësi. Por tani në këtë 10 vjeçar, sidomos
tani jemëm në vazhdim, ka një zhvillim të shpejt, pra doni apo nuk doni, ka një, nuk mundemi më të rrim me të kaluar, nuk mundemi, dhe kjo, sidomos ky vit 2024, që është dhe numri 8, ka të bëj me karmën. Pra që të gjithë nuk ka rëndësi në çfar faze të zimit tuaj të jeni, të kuptoni që çdo gjë po ecën për ju, vetëm ju do të pranoni momentin prezent. Çdo gjë do të, edhe pse vi të vinë diçka nga e kaluara, çdo gjë është, edhe pse ke frikë se çfarë do të vinë nesër, përsëri ju do të jeni në momentin prezent. Pra ajo që është ju duhet të mësoni, përse keni frikë, pra për të filluar diçka, qoftë shërim, qoftë rritje, qoftë dhe për shumë nga ju që keni, që e ndjeni që shpirti ju thret. Pra përse keni frikë, ose është ajo, përse nuk je gati për të filluar, pra qoftë, thashtë, si pas asaj që ju jeni, kur ndërko ju nuk ndjeni mirë, ose shpirti juaj, sepse keni bërë punë, ju thret, pra për të vazhduar diçka. Tjetër, ndoshta është ju vazhdoni për pjesën ndërmuese, vazhdoni duke bërë përrallat me mendjen, pra duke i dhënë histori pra gjërave që kanë ndodhur me ju, edhe ju bëni histori, ose është tjetra që ju për ju pjesën ndërmuese që jeni në pra shpirti u thret që po sikurun të filloj këtë edhe të mos kem rezultat ose më të tash. Pra që të gjitha këto, kujdes, ju jeni këtu para meje për të kuptuar që nëse i keni këto, do të thotë që ju keni karm të pa, akoma jo të pastër. Çfar do të thotë? Do të thotë që karma ka të bëj me këtë, edhe pse ju ndoshta jeni në proces, e ndjeni që jeni në rritje, mësoni që ajo që ju pengon ju është, janë hijet mendore, me të vërtet janë hijet mendore, sepse këto janë aq shumë të programuara në trurin ton, mendosi që ju të rëgova, pra rritjen ton nga kopshi deri edhe në vazhdim, deri sa diçka me ne ndodhë, janë të programuar në mendjen tonë, dhe të gjitha këto janë aq shumë të, sepse është diçka me vite, mendoni me vite, dhe ju kujtoni se këto gjëra do t'i ndryshoni për një herë, asgjë nuk ndryshon për një herë, por ajo që ju të kuptoni është që ne kemi këtë trup fizik. Këtë trup fizik ne mund ta ulim në divan siç jam unë. Ne në karrike mund të jemi dhe shtrir, pra mund të japim çdo lloj atë që ne. Sepse është trupi fizik. Ne kemi këtë mendje që ka është e pavetëdijshme, është dhe e ndërgjeshme. Pra e ndërgjeshme dhe jo e ndërgjeshme. Mendja e jo e ndërgjeshme, e pavetëdijshme është ajo që ne kemi grumbulluar në të karmën tonë. Çfarë do të thotë karma? Karma është ajo që ne kemi jetuar dhe kemi eksperiencën tonë. Pra nuk ka rëndësi e kemi të tonën, apo e kemi dhe të marë ashtu si shoqëria na u shehu, që prandaj u tregova në fillim. Pra janë veprime tuaja, janë sjellje tuaja, janë zakone tuaja, janë mendime tuaja, që të gjitha këto përbëjnë karman. Në qoftë se ju jeni me të vërtet, dhe keni dëgjuar se prandaj po ju them që si të bësh i lumtur, si të lish mendimet negative, ti bësh pozitive, si të arrish të bësh kufi e të tjera, pra gjithçka keni dëgjuar, dhe çdo gjë është, ju duhet të ndjeni dhe të kuptoni që kur ju shfaqen gjërat që ju rezorojnë me ju, ju jeni atje ku duhet të jeni. Pra Zoti Universi, sepse jeni të lidhur me energjinë, ju ndjeni energjinë juaj dhe ju nuk jeni vetëm, ju jep pra gjëra që t'jeni të vëmendshëm dhe ju këtë e dini tash. Mësoni që kur ne jemi pra në momente që djemi jo mirë apo të vjen diçka apo më të thash, ju në këtë moment ka të bëj me atë që duhet, gjërat që ju blokojnë, gjërat që nuk ju shërben ju, ju e duhet të filloni të lironi.
Pra, çfarë do të thotë? Shumë nga ju, ndoshta keni dëgjuar që lireni, pra mos u merrni me të kaluarën, lëreni të shkojë. Mësoni një gjë, ju që jeni, sidomos në videot e mia, ju duhet mësoni. Për të arritur në lirin tuaj, për të arritur në atë që ju të realizoni ëndrat tuaj, atë keni një energji që t'ju rrjedhi e rrjedhshëm, ku gjithçka shtylla kurrizore apo shakrat të jenë të hapura, ju duhet kuptoni që gjithçka që ju vinë, qofshin mendime apo ndjenja, ju nuk është se duhet i lini të shkojnë, ju duhet të lini ti të jenë, pra ti të jenë, qëfar të vjenë, pranoje, qëfar mendimi të vjenë, pranoje, pra lëre të jetë, kjo është kryesora, ju duhet i pranoni gjithçka që ndjeni në momentin prezent të jetë, pra mos i rezistoni, qëfar do lloj mendimi që të jetë, qëfar do lloj ndjenje që të jetë, pra në qoftë se ju do t'i rezistoni, pra le të themi që je, po marr një shembull, je duke gatuar dhe të erdhi në moment që dikur partneri juaj të kritikoi sepse ishte gjella me kripë. Pra të erdhi një lloj si thua mërie, po kjo është emocion. Pra edhe në këtë moment është edhe atëre lëre të jetë, pra njihu që okay, X-i të kritikoi. Po përse ndjen kritikën? Çfarë? Pse duhet ta pra ti japësh betes atë ndjen emocionin e kritikës apo edhe të mërzitjes? Sepse këto gjëra të vogla janë bllokadat në trupin ton. Atëre pranoje që të vjen sepse partneri pra të kritikoj ty. Por ne jemi njerëz, ne bëjmë gabime. Dhe është e vërtet që bëm gabime, por edhe partneri juaj bën gabime, sepse ne jemi njerëz të ndryshëm, ne jemi unik, ne jemi me të vërtet të lindur nga prindër të ndryshëm, të edukuar ndryshëm, besime të ndryshme çdo njeri. Pra, për të arritur në një karmë të pastër, ne duhet ta lejmë atë që ndjejmë. Tjetër është që ndoshta në këtë moment ndjehet e vështirë, sepse nuk është humor këtë rast, por ju mund të keni xhelozi, sepse ndoshta ke ardhur nga një marrëdhënie që je divorcuar, ose ke xhelozi, sepse e ndjen që bashorti jot nuk t'i jep atë që ndihmën që do, ose ti bën më shumë, ose e të tjera, pra të çdo lloj në këtë rast në marrëdhënie, por ndoshta ke atë që ndoshta i njeshe së mur dhe edhe pse meri laqe është ajo që i thua vetes që do me thënë e kritikon vetin që si e zonja të bësh asgjë ose punove shumë dhe ja tani e së mur e vetes sepse ne që të gjithë jemi njerëz dhe që të gjithë së muremi por kur ne na vjen mosha sepse vete energjia është e tillë pra energjia deri në moshën 30 vjeçe është me të vërtet në zhvillim mas mosha është 30 vjeçe lart, ne fillojmë të kuptojmë shumë, ne, sepse ne njihemi me familjen, me partnerin, me gjithçka, pra ne kuptojmë shumë në lidhje me çfarë ndodh përreth nesh. Dhe kjo është që ne jemi të lidhur me shpirtin, pra kjo është, ne jemi herë me mendjen, herë me ndjenja, herë, pra si thonë në dimensione të ndryshme, pra herë në dimensionin fizik, pra ku njohim gjithçka dhe turemi mbas materies, herë në dimensionin e zemrës, pra jemi të lidhur me zemrën, dimensioni 4, dhe herë jemi edhe në qiell, sepse fillojmë të kuptojmë, kur them në qiell, do të thotë që jemi me të vërtet, me vetëdije, me ndërgjegjësim, që ajo që po ndodh me ne nuk është mirë për ne, pra, por çfarë ndodh? Duke qenë se ne rrim në zonën e asaj që pra debatet që bëjmë në familje bëhen si ato si të prehshme, pra nuk i kuptojmë më. Pra quhen si, okay, ti ke parë në familjen tënde dhe mendon që edhe këto gjëra që ndodhin me ty janë njësoj sepse edhe prindrit e tu janë zënë apo çfarë kanë bërë të tjera, pra kjo është jeta, kjo nuk është e vërtetë. Dhe kjo është që ju ne do të pastrojmë këtë karmën dhe shumica nga ju tashmë dini
sepse jeni pra për para këtyre që duhet të lini këto gjëra, pra të lini të shkojnë. Pra të kur them të lini të shkojnë, është që duke e lënë të jetë, pra e njëjtë e pranon dhe jetë mirësi dhe e lënë të shkojnë. E dyta është fjala që ne nuk... pra duhet të falim dhe jo vetëm që të falim, por dhe edhe të... të fokusohemi në ndjenjen tonë, pra, si tu ash, në qoftë se ju vjen diçka, pra ju vjen diçka, mund t'ju vjen edhe me ndërishtë, kujdes, në qoftë se ju do të bëni me mendjen, për shembull, ju shqetësojni që keni një faturë për të paguar, edhe ky është shqetësim, dhe këtë e sjell mendja, okej, pra, në këtë rast merre si pra si edhe observim, pra vëzhgoje, pra të solli sepse është kjo lloj ndjenje. Çfarë kërkon është që në momentin që ju pra e ndjeni këtë shqetësim se duhet paguar fatura, mësoni një gjë që observoje që të erdhi, pra observoje që të solli mendja që okay, ky shqetësim vjen sepse unë duhet të paguaj një faturë. Por ju lutem, është ajo që mos i lini mendjes që por unë po të mos e paguaj këtë, mua do më përzen, do me thënë, për shumë qiraja, që do më eqi nga shpia, po më eqi nga shpia, ku do shkoj unë, etjera. Këto janë që i bën mendja, ky është iluzion. Pra, kjo është që ju duhet me të vërtet që të hiqni dorë nga kjo lloj iluzioni. Tjetër, fokusoni në ndjenjën tuaj. Çfarë do të thotë është që ju ta lini atë që ndjeni. A ndjeni inat, pranoje të vërtetën. Pse ke inat? Pra ashtu si të vjen inati, pra me të vërtetë. Pra duhet, kjo është që ju të lironi, të keni karmë dhe të lironi energjin tuaj dhe të bëheni në karmë të pastër. Dhe ajo tjetër është që në qoftë se ndjenja që ju keni, për shumë gjelozi ose atë që e zëm që do sukses dhe ti i thua vetes që okej, po sikur unë mos kem sukses. Ju lutem, në këtë moment në qoftë se ju vazhdoni të keni, këte bën frika, këte bën iluzioni, do të thotë që ju me të vërtet do të punoni me frikën dhe frikën do ta lejoni pse ke frikë ashtu si është e vërteta juaj. Pra ke frikë sepse do rezultat, do të hapësh biznesin tënd, pra me video. Dhe di faktikisht, dhe di, por ke frikë, pra nuk përpiqesh. Mësoni që për të eliminuar në frikën, ju do ta lini që keni frikë, pra e prano që ke frikë, sepse ndoshta në këtë moment i e që bën shumë analizë, pra kjo është që bën analizë që në qofë se unë e filloj këtë, ndoshta unë s'kam, nuk më shofin, e zëm video, apo marë video, ndoshta nuk më shofin, ndoshta nuk kam rezultat, ndoshta çdo gjë mund të ndodhi, por më besoni, nëse ju filloni pak nga pak, dhe në mënyrë të vazhdueshme, por dhe e bëni me kënaqësi për atë që dini, pak nga pak sot këtë, nesër ti do vazhdosh të kapësh diçka tjetër, se ndjen flakën, intuitën, do marrësh diçka tjetër, një temë tjetër, prap do fillosh me pak. Kjo pak nga pak është si të ndërtosh një shtëpi, tull, do ndërtohet shtëpia, por gjithmonë duke e bërë me kënaqësi. Dhe çdo gjë që ju do të arrini është ajo që çdo gjë ju duhet ta lini të shkojë. Pra, më falni, duhet ta lini, pra ta lini dhe të jetë, pra të jetë, pra të jetë ajo që vjen, atë që të jetë me ju, pra të bëjni të vetëdijshëm, ta dini qoftë në kaluarën tuaj si fëmijë, apo eksperienca juaj, apo në procesin tuaj të çfarëdo lloj që keni ndjerë e tjera për çdo lloj gjëje, qoftë në hijet mendore, qoftë në emocionet tuaja, pra fokusoni në ndjenjë, çfarë ndjenje ju sjell, çfarë ju sjell dhe në momentin dhe mos i rezistoni, sepse në qoftë se ju i rezistoni, ju bllokoni energjinë tuaj dhe së fundi ju jeni dëshmitar.
Ju jeni vëzhgues. Çdo gjë që ju ka kaluar me të kaluarën është e juaja. Ju nuk keni pse gjikoni, ju nuk keni pse kritikoni, por ta pranoni se është e kaluara juaj. Pra, çfarë do bëth gjatë kohës që ju jeni duke ndjekur teknikat e mrekullueshme të shpirtit tuaj për të ndjek atë që ju bën mirë ju, atë që ju ndjeni, pra duke dashur veten, duke jetuar në çdo moment, sepse jeton në çdo moment. Askush nuk e di, jeta është e shkurtër. Pra pranoje momentin prezencë ashtu si të vjen, lëri çdo gjë, një çdo gjë, jepi mirë si çdo gjë. Pra, kur them dëshmitar, ok, sepse ju testojni, ok, ndoshta i thua, po unë, përse unë e shërova këto, se e bëra këtë, është testim, përsa ju jeni me të vërtet të durushëm, të qëndrueshëm, sepse shpirti juaj kërkon këtë me qëllim që ju të jeni dhe të arrini në një kalb të pastër kur çdo gjë të jetë e juaja dhe e kaluara nuk do të ndikojë te ju, sepse ju do të bëni veprime të mrekullueshme. Ajo që ju do të arrini është ju do të zbuloni të vërtetën tuaj dhe vetëm të thoni të vërtetën. Nëse ju thoni të vërtetën për çfarë do lloj që ka ndodhur me ju, ju jeni në një kalb të mrekullueshëm, kalb të pastër. Tjetër, çdo ditë të jetoni sikur e nesëmja nuk vjen. Pse? Sepse askush nuk e di, as Diana nuk e di, sot po jam video, por nuk e di a do jem ditë tjetër. Pra askush nuk e di, jeta është e paparashikueshme, askush nuk e di vdekjen. Pra është krijuar e tillë, askush nuk e di. Ajo mund të vijë në çdo moment, por falenderoni që merrni frymë kur ngrijeni. Tjetër, ju duhet të ndihmoni të tjerët. Pra, kur them të ndihmoni të tjerët, nuk ka rëndësi kudo që të jeni, ne jemi njerëz dhe ne duhet të ndihmojmë njëri tjetrin. Pra, mos themi atë që, unë të them, a ke nevojë për ndihmë? Jo, nuk është nevoja, sepse këtë e bën ego. Pra, edhe në qoftë se tjetri të thotë, jo, ti bëj më të mirën, sepse ti je version jot. Ti bëj më të mirën, okej, edhe në qoftë se nuk pranon, ti nuk do të detyrosh atë, por okej, unë bëra më të mirën, faleminderit, pra mos u mërzit, në qoftë se mërziti do të thotë që nuk është karma e mirë. Tjetër, ju të doni pra me dhëmshuri, me dashuri dhe me mirënjohje për gjithçka që keni. Pra çdo lloj që ju të bëni, ta bëni me dashuri. Çdo lloj që ju bëni, ta bëni me mirënjohje, sepse është jeta juaj. Edhe nëse ju nuk keni pasur një të kaluar të mirë, edhe pse Diana nuk ishte një marrëdhënie të mirë, Diana i pranoi sepse pranova të metat e mia, pranova gjithçka, edhe ato që më kishte bërë partneri mua, sepse në fund të fundit ne ishim të lënduar. Pra unë mora në këtë rast marrëdhënien, por ju mund të keni gjëra të tjera e tjera. Tjetër, veproni me zemër të hapur dhe dëgjojni këtë zemër të hapur, sepse zemra juaj është përgjigje për çfarë do lloj problemi që të keni në çdo lloj aspekti. Tjetër është të kujdeseni për vete dhe shpirti juaj kërkon çdo ditë rritje, zhvillim. Pra dhe në qoftë se ndjeni mirë, ju lutem, shpirti kërkon me të vërtetë zhvillim dhe dëgjojni zemrën, dëgjojni shpirtin tuaj, veten tuaj të lartë për të bërë atë, sepse keni ardhur me një qëllim këtu. Keni ardhur me një qëllim dhe që të gjithë më besoni dhe besoni në veten tuaj se ju ndihmojeni. Dhe ju duhet të kërkoni ndim. Këto janë 7 gjëra dhe jo pa qëllim, janë 7 gjëra, sepse ne jemi të lidhur me shpirtin dhe ju lutem kërkoni ndim, se ndim ju meni gjithmonë. Nuk ka rëndësi në çdo moment që të jeni, në momentin që ju i dorëzojeni shpirtit, ju keni hapur dyert. Pra edhe nëse jeta nuk është si që u tregova në një vit të drejtë, si që din shumica, dhe si që nuk po jeshtoj shumica, se është bërë gjysëm, por ka përsëri njerëz për të cilën ndjekin, vazhdojnë atë që keni mësuar nga të parë. Gjithsesi, që të gjithë do shkojnë në shkollë, që të gjithë do vazhdojnë të ndjekin atë, por kjo sot tani në këtë kohë, dhe sidomos brezat që po lindin tani, kanë një ndryshim.
Vërtet ata mund të kenë telefon në dorë e tjera, nuk kanë eksperiencën, por eksperiencën e jetës ata do ta krijojnë vetë, sepse kanë tani të dinë, pra të zgjedhin për veten e tyre dhe dinë. Dhe ju i shihni këto që të rinj sot, sidomos ka dhe të rinj që janë të lënduar, sepse varet si nga marrëdhënia që kanë me prindit e tyre, por në përgjithësi është që ka një triumf, sepse ku ne si breza i vite 60, 70, 80, 90 po arrim në veten tonë të lartë, kjo ndriçim do të jetë për fëmijët tanë, për familjen tonë, sepse ndikon. Gjithçka që ju bën ndikon edhe tek familjet tuaja. Pra, kjo nuk do të vi për një herë, as gjë nuk vjen, por hap pas hapi, ashtu si ju arritët, do të arri edhe në shkallë të botës, në të gjitha instancat, në politikë, në ekonomi, në shkolla, në çdo, por edhe në çdo individ. Dhe duke ditur këto gjëra, të jeni të sigurt që ju jeni të lidhur dhe jeni gati. Prandaj e shihni këtë video, ju jeni gati. Nuk ka rëndësi se në çfarë faze jeni, atë që përderisa jeni këtu, tregon që ne kemi qenë gati dhe ne gjithmonë jemi gati, vetëm ne të shkëputemi nga gjërat për të cilat na bllokojnë. Dhe me mua, miru pafshim, deri video tjetër. Faleminderit.